kapri, zoti Neza, zoti Krasniqi, nëse keni pyetje, kuriozitet për zotin Këlliçi, e keni mundësinë tuaj, zoti Kapri ka një ndërhyrje me Sasho. Po, në fakt, kjo është çështje që meriton një vëmendje shumë të madhe dhe nga një anë opozita duhet përgëzuar që në momentin e parë që ka gjetur një dokumentacion, e ka përgatitur dhe e ka çuar në SPAK. Por unë mendoj që Belindi në këtë rast dhe opozita ka detyrimin që nuk mund të presi pafundësisht që një pjesë tyre dokumentave t'i bëj publike. Për shembull, rastin konkret që sapo publikohet tani, është një dokument mjaft interesant që lidhet edhe aktualisht me inceratorin e Tiranës, sepse fakti që kalon në sekuestro, inceratori vazhdon punon akoma, pra edhe pse nuk ka, i vazhdon punon akoma dhe ka një shqetësim real që ai ende glabron fonde, të cilat nuk duhet ta bënte. Dhe interesi publik do të ishte që kjo sipërmarrje të mbyllë fare dhe të mos merrte më fonde publike. Pra ai edhe pse ka kaluar në sekuestro, merr ende fonde publike, të cilat përdoren në do të thotë se transparenca